si emblem kur e kom po, nuk kom kujtohet sakt, po do të konë dikon, mos nga bufsha fundin natë të tretës, apo fillimin natë të katërës që është... është dalë, jënë pajisë, pjestarë të familjes sujmet... Me full, me emër të... Komandant, po. Emri UQK. Cilat janë rëfimet për këtë zë deshari, për emrin UQK-s që i din ju dhe familja juj? Sepse ka shumë rëfime dhe mbi themelimet, mbi kush e dha, kush e propozoi, kush ishin pjesëtarë themelust, etjere, etjere. Si u bët, realisht familje pjesë e UQK-s, pjesë e kësaj njësie pas asaj që ishit në LDK pra në pjesën e parë? Do të... Se kush ja kanë gjithë sakt, këtu tri shkrujnja UQK, ushtria shërimtare Kosovës, do të... Më i ka bëj, du të flasë, nuk e di. Sakt, kush e ka propozu si emër, si emër tim. Po, si ushtri, apo si fillim si njësit, guerel, kundër pushtusit asoj kohë, dhëtë, e që udhëhesja ti grupi, është konë, qysh pej, fillim në atë dytës, o ko baladem. Po, njështë, po. Udhëhesi i këti grupi, që e kratë djallët e ka posë lavë në vetë. Dhe që i ka ndihmu me menagju dhe me analizu dhe me ju shpjegu se që është duhet me estutje me vepru. Dhe kanë shku duke e rritë numrin për çdo ditë. Dhe të një vëllënetare.